Një 30 vjeçare ka ndëruar jetë në maternitetin Koço Gliozheni në Tiran, pak dit pas lindjes. Në 28 janar, Mimoza Veizaj nga Mallakastra ka sjell në jetë në mënyrë natyrale foshnjën dhe pas 48 orësh është larguar nga spitali me dëshirën e saj. Një ditë më vonë, ajo ka ndjerë shqetësime dhe është paraqitur sërish në spital me dobësi trupore, duke ushtruar në repartin e terapisë intensive. Por pavarësisht ndihmës së bluzave të bardha, ditën e sotme ajo ka humbur jetën. Në një sqarim zyrtar të maternitetit, thuhet se 30 vjeçarja nuk ka pasur patologji shoqëruese, e teksa nënvizohet se e reja ka sjell në jetë një djalë të shëndetshëm. Tashmë pritet ekspertiza mjekoligjore për të konfirmuar shkakun e humbjes së jetës së nënës 30 vjeçare.